Si të reagojmë dhe veprojmë në kohë për të menaxhuar një rastëzjarri. Kjo është ajo që të rinjtë e gjimnazit gjuhësor Pandeli Sotiri mësuan gjatë një trajnimi me punonjës të shërbimit zjarfikës në Gjirokastër. Gjatë trajnimit të drejtuar nga shefja e sektorit të parandalimit, Aurela Çani dhe punonjësit Hajri Kasha e Mariglen Vehipi nxënë si treguan interes, ndërkohë që u përfshin edhe në veprime praktike për përdorimin e fikseve të zjarrit. Që jam e mirë është që ne të punojmë me parandalimin, por në rastet kur ndodhin duhet të kemi informacionin dhe njohurit e duhura që ta kapim situatën momentet e para dhe mos të lejojmë që nga një gjë e vogël të na bëhet një zjarr i madh, sepse zjarri kur fillon merr për masa dhe pastaj dëmet dihen vetë. Njohurit që na dhanë punonjësit e shërbimit të zjarfikës janë shumë të rëndësishme, për shkak se këto janë gjëra që mund të ndodhin edhe është e rëndësishme të dimë si të mbrohemi në raste rreziku. Edhe besoj se ky trajnim është shumë i dobishëm edhe na hyj në punë. Shpresoj të mos na hyj në punë, po është e rëndësishme të dim si të veprojmë. Mendoj se do na duhen këto. Inshallah mos nuk ndodhë një rast kështu, po mendoj që të gjithë ata që na treguan si të veprojmë ishin shumë të sjellshëm, shumë edhe na treguan tamam si mund të djekim hapat. Ky trajnim bëhet për të mësuar nxënësit se si përdoren mjetet e mbrojtjes nga zjarri, njëkohësisht edhe rëndësinë e këtij shërbimi me qëllim që nëse kemi një problematik në një shkollë, nga këto problematika nga më të ndryshmet, zjarret mund të ndodhen nëpërmjet linjave të amortizuara, nëpërmjet një zjarri të padashje dhe për mos të krijojë një panik brenda në klasë, bëhet mënyra se si do bëhet evokimi i këtyre nxënësve. Dhe kjo është më mirë të bëjmë një masa parandaluese sesa të marrë masa për të ndërhyrje, sepse janë më efikase dhe më frutëndëse. Edhe ka shohim që në të gjithë kemi qenë në 3-4 shkolla në bazë të plan veprimit të drejtorisë së zyrës arsimore dhe ka pasur një interesim nga të gjithë nxënësit për sa i përket njohjes dhe përdorimit të mjeteve të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi. Në të tilla trajnime do të përfshihen të gjitha shkollat e Gjirokastrës sipas një plani të hartuar nga Drejtoria e Mbrojtjes nga Zjarri dhe Shpëtimi në bashkëpunim me Zyrën Vendore Arsimore.